Të nderuara zonja, mësimet islame profetike na mësojnë se nëse nuk i atërhek vëmendjen burrit bashkëshortit tënd që është në rrugë të gabuar, mos u habitni se një ditë edhe ju do të gjendeni aty. Prandaj shtohet pyetja, çfarë duhet të bëjmë? Nëse nuk keni mundësi të ndaloni me dorë, me fjalë, me këshilla, sepse shpeshherë burrave këshillat i kalojnë në kritikë, e kritikat pastaj në revolta, e revolta në rebelim, e rebelimi në dhunë, agresivitet. Prandaj, nëse nuk keni mundësi që burrin tuaj ta përkujtoni, burrim, je në rrugë të gabuar, nuk mundesh as me fjalë, as me këshill, s'paku me dukjen tuaj, me mimika tuaja, kur mos ja miratoni një punë e cila nuk është e mirë. Kjo do t'ju mjaftoj juve tek Zoti si dëshmi se ju nuk keni qenë të pëlqimit me veprat e burrit tuaj. Dhe para Zotit, edhe para njerëzve, do të dilni faqebarë. E, burri mashtrues, le ta vazhdoj jetën e ti, derisa të doj. Por mos harroni ju burra, se ka lloj-lloj vdekje, dhe ka edhe një vdekje që është e turpshme. Kujdes. Mos harroni, follow, like, share, bëjeni një sevap.